Të dashur nxënës, prindër dhe mësues, ashtu siç ju kam premtuar, dua t'ju njoftoj sot për vendimin që kemi marrë së bashku me Ministren e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale dhe Kryeministrin për mbylljen e vitit shkollor 2019-2020. Ky vendim natyrisht është marrë duke u bazuar në vlerësimet e task forces për koronavirusin, duke u mbështetur në vlerësimin e modeleve të vendeve tjera që kanë filluar hapjen graduale të shkollave, duke marrë parasysh mira mesazhe që kemi pranuar nga ju, si dhe duke marrë për bazë edhe komunikimin që kemi patur me zyrën e presidentit dhe kryetarin e opozitës. Janë katër elemente rëndësishëm për përfundimin e vitit shkollor që dua t'i theksoj sot. I pari është se ky vit shkollor do të mbyllet, ashtu siç kemi planifikuar në udhëzimet e dala deri tani, në qershor 2020. Për të gjithë nxënësit. Elementi i dytë është se provimet e maturës shtetërore do të mbahen, siç i kemi planifikuar edhe këto, mes datave 8 dhe 18 qershor 2020. Kjo na jep neve mjaftueshëm kohë që të përgatisim edhe diplomat për të gjithë maturantët që planifikojnë të studiojnë jashtë vendit dhe i duan ato në Korrik. Provimet e klasës së 5 dhe të klasës së 9 do të anulohen. Përsëris, provimet e klasës së 5 dhe klasës së 9 do të anulohen. Marr parasysh që provimet e lirimit të klasës së 9 nuk e mbajnë të njëjtën peshë sikurse provimet e maturës dhe duke marr parasysh që nuk mund të sigurojmë kushte për kthimin në shkollë të nxënësve të klasës së 9, kemi vendosur të marrim këtë vendim për provimet e lirimit. Notat e provimit të lirimit klasës së 9 kalkulohen duke aplikuar formulën e vlerësimit të notave të shkollës mesme ul, përfshir edhe klasën e 9. Kjo bëhet me komisione vendore në bazë në shkollë, po për detajet ju njoftojmë në vijim. Elementi i tretë dhe rrisia sot është se në mënyrë që provimi maturës jetë sa më i drejtë për maturantët, dhe ata të kenë mundësinë për të përgatitur, kemi vendosur që të hapim shkollat vetëm për nxënësit e klasave të 12-ta për një periudhë trejavore. Shkollat hapen për maturantët nga data 18 maj deri në datën 5 qershor. Në këtë periudhë do të punohet vetëm për lëndët e maturës shtetërore me plan programet e reja që nuk përmbajnë temat e zhvilluara në kushte shtëpie. Elementi i katërt ka të bëjë me mësimin nga shtëpia, i cili do të vazhdojë për gjithë nxënësit e klasave 1 deri në 19, deri në fund të majit, pra i kemi edhe 4 javë gjysmë mësimi nga shtëpia. Mësimin nga shtëpia planifikojmë ta mbyllim 2 javë më herët se sa parashikimet, në mënyrë që të lirojmë mësuesit të shkojnë nëpër shkolla dhe të bëjnë gjithë punën administrative, të hedhjes së notave dhe kalkulimit të vlerësimeve përfundimtare. Të ndalojmë pak më shumë tek maturantët. Hapja pjesëshme e shkollave do të realizohet duke zbatuar në mënyrë rigoroze të gjitha rregullat e distancimit social dhe kushtet higjieno-sanitare në përshkolla. Arsyeja sepse nuk mund të hapim të gjitha shkollat ka të bëjë me numrin e madh të nxënësve që kemi në shumë shkolla dhe pamundësinë që kjo paraqet në ruajtjen e distancës sociale mes nxënësve. Gjithashtu, siç e dini, për shkak të tërmetit, kemi një numër të shkollave që janë dëmtuar dhe jemi detyruar që një numër të nxënësve t'i kalojmë në shkolla me dy turne. Kjo pamundson higjienizimin e të gjitha shkollave pas çdo përdorimi. Kështu që vendosëm të hapim shkollat vetëm për gjeneratën e maturantëve, duke i shpërndarë nxënësin në të gjitha klasat e shkollave të tyre, në mënyrë që të sigurojmë distancën mes tyre minimum 1.5 metra mes nxënësve, ashtu siç parashihet nga rregullat e institucioneve shtetërore, dhe që numrin e nxënësve në klasë të mos e kemi më shumë se 10 deri në 12 nxënës apo maksimumi 15 në hapësirat që kanë shkollat kur ofrojnë klasë më të mëdha. Që të realizojmë numër kaq të vogël të nxënësve në klasë, do të përdoren edhe disa shkolla nënvjeçare në afërsi të shkollave të mesme. Institucionet e varësisë të Ministrisë së Arsimit, Sportit dhe Rinisë kanë hartuar plane të detajuara të shpërndarjes së nxënësve nëpër klasa dhe shkolla. Listat emrore do të komunikohen me drejtues të shkollave dhe përmes tyre me nxënësit, që të mos ketë dilema se në cilën shkollë apo klasë
do të vion mësimin se cili maturant. Instituti Shëndetit Publik, në bashkëpunim me specialistët tonë dhe duke u bazuar në modelet që tashmë po zbatohen në vendet që kanë hapur shkollat, ka hartuar një rregullore për sjelljen e nxënësve në shkollë, duke aplikuar distancimin social në përpikri dhe higjienizimin ditor të ambienteve shkollore që duhet asigurojnë stafi i shkollës. Rregulloria ka mirë të detajuar oraret specifike të hyrjes dhe daljes në shkollë dhe nga shkolla, ruajtjen e distancës, mbrojtjen e nxënësve, kushtet higjienike, formatin e qëndrimit dhe mësimit në përklasa, si dhe lëvizje në ambientet e brendshme të shkollës që janë të minimizuara në maksimum. Kjo rregullore, sapo të mbyllet nesër pas nesër dhe të publikohet, do të ndahet me të gjitha bashkitë, që ato të mund të bëjnë dezinfektimin në kohë dhe do të printohet për secilin shkollë, që secili nxënës, mësues apo staf i shkollës të mos ketë dilema për rregullat që duhet zbatuar gjatë qëndrimit në shkollë. Kemi bërë një punë aq të mirë duke qëndruar në shtëpi, duke mësuar nga shtëpia, saqë kemi minimizuar infektimin e qytetarëve me koronavirusin e ri, ndaj edhe kjo hapje pjesëshme e shkollave duhet gjithsesi të mirëmbajë këtë arritje të mirë që e kemi arritur së bashku. Mirëqenja e nxënësve tonë është gjëja më e rëndësishme për ne tani. Dhe këtu nuk po flas vetëm për shëndetin fizik, po flas edhe për shëndetin emocional, psikologjik të nxënësve. Dhe nga që po jetojmë dhe punojmë në kushte të vështira, do jemi shumë të kujdesshëm me të gjithë. Përveç shërbimit psikosocial shkollor, që është në dispozicion të gjithë nxënësve edhe sot përmes formës online, kemi vendosur gjithashtu të reduktojmë tutje punën që maturantët do të bëjnë para provimit të maturës. Nga data 4 maj, duke filluar fillimisht me mësim nga shtëpia dhe pastaj kalim në shkollë datën 18 maj, puna me maturantët do të fokusohet në provimet e maturës shtetërore. Drejtorët e shkollave, duke filluar nga sot, do të hartojnë programet për secilin shkollë të mesme që të mundsojnë këtë përqendrim të nxënësve në lëndët e këtij provimi të rëndësishëm. Provimet e maturës nuk do të përfshin temat e zhvilluara në kushte shtëpie, pra janë të ndërtuara mbi bazën e koncepteve të zhvilluara në klasën e 10, 11, si dhe klasën e 12 gjatë kohës sa kemi qenë në shkollë. Së bashku me partnerin ton Akademi.al, me mbështetje edhe të UNICEF, kemi xhiruar qindra video me zgjidhje detyrash në matematikë dhe shkenca, të cilat do t'i publikojmë në gjitha kanalet tona, duke përfshirë edhe Radio Televizionin Shqiptar. Kjo është një përgjigje ndaj një kërkese të vazhdueshme të maturantëve që të ketë sa më shumë detyra, ushtrime që mund t'i ushtrojnë para se të futen në provimin e maturës. Provimet do të realizohen mes datave 8 dhe 18 qershor, duke zbatuar rregulla strikte jo vetëm për të ruajtur shëndetin e nxënësve, por edhe integritetin e provimit. Kemi vendosur të bëjmë lehtësira në përmbajtjen e provimit, por do të kemi zero tolerancë për kopimin. Rregulloria maturës që kërkon nga nxënësit të mos vinë me telefon në provim dhe kërkon nga administratorët që të administrojnë përpikri provimin e maturës, do të zbatohet në mënyrë strikte. Si përmbyllje e pjesës që i takon maturantëve, jemi të bindur se kthimi maturantëve në shkollë dhe mbajtja provimit të maturës janë të domosdoshme, që nxënësit të mund të mbyllin në mënyrë të denjë ciklin e arsimit para universitar dhe që gara për universitet jetë sa më drejt me styre. Nxënësit e tjerë nga klasat e 1 deri në 11 do të vijojnë mësimin nga shtëpia deri me datën 29 maj 2020. Pra, transmetimi në Radio Televizionin Shqiptar dhe komunikimi online dhe mësuesve dhe nxënësve do të vijojë deri me këtë datë. Vlerësimet përfundimtare do të mbyllen 2 javët e para të qershorit nga mësuesit në përshkolla ku dhe i kanë regjistrat, duke u bazuar në notat që janë marrë deri me datën 9 mars, kur i kemi mbyllur shkollat, dhe duke marrë parasysh edhe vlerësimet në kushte shtëpie, por këto të fundit vetëm në qoftë se ndihmojnë dhe jo penalizojnë nxënësit në përmirësimin e notës. Edhe në lidhje me këtë, Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinis, më konkretisht agjencitë tona që merren me cilësinë e arsimit para universitar, do të nxjerrin udhëzime më të detajuara për mënyrën se si do të përfundojnë notat. Dhe kjo nuk është vetëm një udhëzim që i ndihmon mësuesve për të mbyllur notat, por është edhe një transparent që ofrojmë për gjithë nxënësit dhe prindrit të kuptojnë se si do të përmbyllet ky proces.
Më vjen mirë që deri tani, për sa i përket mësimit të zhvilluar në kushte shtëpie, kemi patur një ecuri pozitive. Siç e dini, 97% e nxënësve tanë janë përfshirë në komunikim online me mësuesit e tyre, dhe mësuesit kanë prodhuar rreth 1.2 milion minuta selfie video me shpjegime të mësimeve dhe përgjigje ndaj pyetjeve të nxënësve. Nxënësit që nuk kanë patur pajisje digjitale për të vjuar mësimin online, po furnizohen me telefona smart dhe me tableta, falë një donacioni shumë bujar të fundacionit Vodafone Albania. Falëndëroj përzemërsisht çdo mësues, nxënës dhe prind që u angazhua në çuarjen deri në fund këtij viti shkollor shumë të vështirë. Përkundër që viti shkollor do të mbyllet në qershor për gjithë juve, puna jonë nuk mbyllet në qershor. Këtë vet po planifikojmë që shkollat t'i vëmë në dispozicion të më të vegjëlve, duke ofruar kurse verore argëtuese, por edhe edukative, që jo vetëm ndihmojnë me mësimin, por edhe me kthimin në normalitet të fëmijëve që kanë ndajur mbyllur në shtëpitë e tyre për shumë kohë. Për këtë ju njoftojmë në vijim, edhe duke parë gjendjen e sigurisë së shëndetit publik. Gjithashtu, planifikojmë incizimin e leksioneve me akademi.al dhe partnerë tjerë për transmitim në radio televizionin shqiptar. Shtatori do të na gjejë me një repertuar të shtuar të lëndëve që do të mbulojmë me këto transmetime. Që kjo të funksionojë siç duhet, edhe në përgjigje të kërkesave tuaja për vitin 2020-2021, do të hartojmë plan programe lëndore në mënyrë të qëndrëzuar, pra jo me bazë në shkollë, që secili mësues të nxënës të mbulojë të njëjtat tema në të njëjtën kohë, dhe të mos ketë diskrepanca mes nxënësve dhe mësuesve që përdorin libra të ndryshëm. Shtatori do të fillojë me përsëritjen e temave që janë zhvilluar nga shtëpia para se të vijojmë me kurrikulën e vitit tjetër. Dua të përsëris edhe një herë, kam thënë edhe më përpara, nëse ka prindër dhe nxënës që ndihen se nuk kanë marrë mjaftueshëm mësim si vjet dhe duan ta përsërisin vitin, duan të qëndrojnë edhe një vit tjetër me temat që kemi zhvilluar si vjet, kanë të drejtën të kërkojnë që ta përsërisin vitin shkollor, por duhet na njoftojnë sa më parë që është e mundur. Kjo vlen edhe për maturantët. Mësimi nga shtëpia definitivisht ka ndikuar në rritjen e kapaciteteve tona digjitale, ndaj duam të shfrytëzojmë këtë momentum për ta përfshirë formën e mësimit online si dhe mësimin që kemi bërë përmes transmetimeve në televizion në punën tonë të zakonshme në shkolla. Por më shumë për këtë, si dhe për detajet e përfundimit të vitit akademik për arsimin e lartë, ju njoftojmë në vijim që të mos e ngarkojmë këtë komunikim me më shumë informacion se sa që mund të kemi. Do të përsëris edhe një herë katër elementet kryesor të mbylljes së vitit shkollor. Shkollat hapen për maturantët nga 18 maj deri në 5 qershor nën rregullat strikte të higjienës dhe distancimit social. Provimet e maturës bëhen nga 8 deri 18 qershor, më të reduktuara sipas plan programeve të reja. Provimet e klasave 5 dhe 9 anulohen dhe mësimi online vijon deri me 29 maj, 2 javët e para të qershorit, pastaj shfrytëzohen për mbylljen e vlerësimeve të fundvitit. Nëse ka ende paqartësi, mos u shqetësoni, do kemi komunikime ditore në ditët në vijim. Vijoni na shkruani si gjithmonë në rrjetet sociale, në faqen zyrtare time në Facebook dhe në Instagram, ne ju kthejmë përgjigje përmes videomesazheve. Faleminderit që keni qëndruar në shtëpi. Faleminderit që jeni angazhuar në mësimin nga shtëpia dhe faleminderit për vëmendjen sot. Mirupafshim.